kur themi ne la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah, çelësin e xhennetit, neve automatikisht besojmë se çdo sen që ka ardhur prej anës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është wahi, dhe Allahu azza wa jall na ka obliguar që ta ndjekim Muhamedin sallallahu alaihi wasallam hap pas hapi. Allahu jalla wa ala thot: ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. O ju të cilët keni besuar, binduni Allahut azza wa jall dhe binduni të dërguarit të Allahut azza wa jall dhe ata të cilët i keni marrë për udhëheqësa. Nga se Allahu azza wa jall fort e ka ndërlidh respektimin ndaj Allahut azza wa jall dhe bindshmërinë ndaj Allahut azza wa jall me bindshmërinë ndaj të dërguarit të Allahut azza wa jall. Për shkak se Allahu azza wa jall thot: "Men yuti'ir rasula faqad ata'a Allah." Ai i cili i bindet të dërguarit të Allahut dhe respekton të dërguarin e Allahut, ai është ai me të vërtet që i bindet Allahut dhe i nënshtrohet Allahut azza wa jall. Nga se ne nuk kemi mundësi që të adhurojmë Allahun azza wa jall më mirë se sa që ka adhuruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza wa jall Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e bëri model yrnek të pasimit dhe ka obliguar pasimin e tij. Dhe e ka bërë shenjë të dashurisë Allahut azza wa jall ndjekjen e kujt? E sunnetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.